Përekliq për ratifikimin e marveshje së UAS dërmjet Republikës Shqipëris dhe Bankës Dërkomtare. Zoti Koreshi, ju të rejqë vëretje, ju të rejqë vëretje. Zoti Koreshi, Zoti Koreshi, në bas të nenit 65 ju përjashtoj nga dita e sot me nga seansa. Lironi salën. Përekliq për ratifikimin e marveshjes së UAS dërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Ndërkombëtare për Ndërtim dhe Zhvillim për financimin e projektit aftësia ripërsëritëse e parë dhe zhvillim i gjelbërua për politikat e zhvillimit. Gada, ju lutem merrni hiqni plakadanët. Projekt për një shtesë në ligjin numër 9975 datë 28/7/2008 për taksat kombëtare ndryshuar. Projekt për disa shtesa në ligjin numër 125/2013 për koncesionet dhe partneritetin publik-privat ndryshuar. Projekt për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 162/2020 për prokurimin publik. Projekt për një ndryshim në ligjin numër 7895 datë 27/1995 Kodi Penal i Republikës Shqipërisë ndryshuar. Projekt për një ndryshim dhe shtesë në ligjin numër 7895 datë 27/1995 Kodi Penal i Republikës Shqipërisë ndryshuar. Projekt për disa shtesa në ligjin numër 7995 datë 27/1995 Kodi Penal i Republikës Shqipërisë ndryshuar. Diskutime për çështje jashtë rendit ditës. Proces verbale ti keni marrë në rrugë elektronike. Ka vërejtje? Nuk ka, miratohet. Ju njoftoj se në konvent gjatë kësaj jave janë depozituar një projekt hiq nga Këshilli i Ministrave, një projekt nism deputeti, një interpelancë urgjente nga deputeti Kreshtik Çollaku e depozituar ditën e martë në orën 15:40. Në lidhje me interpelancën urgjente ju sqaroj se në bazë të nenit 97 të rregullores, kërkesa për interpelancë duhet firmosur nga 7 deputet. Dhe duhet paraqitet para orës 14:00. Filloj me projekt ligjin për ratifikimin e marveshjes së UAS nërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Ndërkombëtare për Ndërtim dhe Zhvillim për financimin e projektit aftësia ripërsëritëse e parë dhe zhvillimi i gjelbër KUA për politikat e zhvillimit. Zoti Mete, fjala për ju. Faleminderit zonja kryetare. Kjo është një kredi me Bankën Botërore në kuadër të agjendës së gjelbër dhe objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm, në kuadër të programit aftësia ripërtëritëse dhe zhvillimi i gjelbër, mundëson financimin e një kredie në formën e mbështetjes buxhetore nga Banka Botërore për 110.8 milion euro, forcimin e qëndrueshëm të njësoj sektorëve, tregut të energjisë, energjisë rinovueshme, mbrojtjen e mjedisit dhe reduktimin e efekteve që sjellin ndryshimet klimatike. Faleminderit.